Rikthehemi përsëri drejt për drejt me një lidhje Skype. Qeveria ka miratuar vendimin i cili hap rrugë bizneseve të mëdha të marrin kredi në bankat e nivelit të dytë, e cila do të garantohet nga buxheti i shtetit për të paguar pagat e punonjësve. Për këtë do të diskutojmë tani në lidhjen e drejt për drejt Skype me administratorin e Konfindustrisë, zotin Gjergj Buxhuku. Zoti Buxhuku, përshëndetje. Përshëndetje. Në total, fondi për të garantuar këtë hua, zoti Buxhuku, është 110 milion dollar dhe bën që të përfitojnë të gjitha bizneset e mëdha, të cilat mund të kërkojnë deri në 3 muaj financim për pagat e punonjësve. Ju si e vlerësoni këtë vendim? Fondi është një rreth 100 milion dollar në fakt. Janë 11 miliard lek. Në fakt, si lëvizje e mirë në thelbin e saj. Për shkak sepse është era e parë. Megjithatë, duhet të theksojmë që ka disa probleme në mënyrën se si do të ekzekutohet në praktikë. Fillimisht dëshiroj të them që në bazë të gjithë të dhënave që kemi nga kontaktet me biznesin e madh, i cili ka qenë realisht mjaft i shqetësuar, janë shprehur skeptik nëse janë në gjendje për të marrë kredi për të paguar paga, rroga. Pra kjo është një parim i përgjithshëm. Dhe në mënyrë që të shtrim, të bëjmë sa më të lehtë për kategoritë të shpejt biznesit të madh, që ta shfrytëzojmë këtë jepet, atëherë duhet që të vlerësojmë se cilat janë termat teknike të kredisë. Dhe jo vetëm ato, por edhe cilat do të jetë masat operacionale, institucionale, shoqëruese. Pse e them këtë? Së pari, kredia e cila parashikohet me terma interesi që do të jetë deri në 2.85%, në fakt është diçka lehtësuese, por nuk mund të themi se është një kredi e cila është shumë lehtësuese krahasimisht me ato që ofron tregu sot. Por këtë parashikosh edhe uljen drastike të normës interesit nga Banka e Shqipërisë dhe kushtet të cilat dohet ekonomia të vendit. Kjo është e para. Pa. E dyta, duhet të theksojmë faktin që do të ishte e mirë që të hiqet kufizimi vetëm për paga. Pa. Sepse ju duhet të kuptoni që bizneset janë në kushtet të tilla të jashtëzakonshme dhe të cilat mund të kenë edhe shumë shpenzime të tjera për të bërë. Pra do të ishte më e pranueshme që të jepet një kredi pa e përcaktuar termin se janë për paga ose nuk janë për paga. Shpenzimet mund të jenë të çfarëdoshme dhe biznesi përdor në mënyrën më të mirë të mundshme dhe biznesi natyrisht nuk është interesuar vetë të largojë punëtor, apo jo. Por është në interesin e tij që t'i orientojë shpenzimet e tij në ato pika të cilat ai i njeh më mirë. Natyrisht, kur shpenzon në një diçka tjetër, në investime për shembull ose për të mbajtur për të siguruar lëndë para e kështu me radhë ose procesin e prodhimit, vet kuptohet që edhe punëtorët janë të punësuar, sepse ky ishte qëllimi dhe i lehtësimit të kredisë. Dhe pika e tretë, në fakt, që është edhe më e rëndësishme që duhet diskutuar me listën e ekzekutivit, është që nuk mjafton vetëm të ofrosh një kredi bankare, me një garanci sovrane për kredi bankare për biznesin, por që ta zgjerosh e ta bësh realisht të shfrytëzueshme nga biznesi, efektivitet, këtë mundësi që jep, duhet që biznesi duhet i thuash paraprakisht se cilat do të jenë masat lehtësuese për të shkuar drejt normalitetit të gjendjes. Sepse një biznes i cili nuk e di se si do të jetë vazhdimësia, ato të lirohen sektorët që janë të lidhur me ato drejt për drejt, sektorin cili ne i bëm pjesë, cila do të jetë strategjia e normalizimit të situatës, ju e kuptoni që shumë e vështirë që ai të pranojë një të marrë një barë tjetër, sepse në fund fundit kredia që do të merret është një pagë që do ta paguajë biznesi nesër. Pra, është shumë e rëndësishme dhe unë theksoj që baza mjaftoi vetëm pa financiar. Duhet të jepet një platformë shumë e qartë, por e detajuar se cila duhet të jetë pastaj masat e të sure për të kaluar drejt normalitetit gjendja. Pra, zoti Buxhuku, nuk është e mjaftueshme që të garantohen pagat për 3 muaj sepse vetë biznesi nuk është se te kalon këtë në një periudhë tillë apo jo. Po, sepse pikërisht këtë kërkojmë. Jepi një mundësi financiare, por kjo mundësi financiare nuk mund të jetë në erë. Në qoftë se nuk kalojmë drejt normalitetit, pra biznesi ta di që dakord, unë për 2 javë, për 3 javë, për 1 muaj unë do të kalojmë në normalitet dhe ne duhet të kalojmë në normalitet sa më shpejt jetë e mundur. Fakt është një gjë që
për mendimin tonë, gjithë analizën tonë, edhe vendore, por dhe krasimore me botën, tregojnë që ne kemi marrë masat shumë të ashpra se sa çdo ti kishim marrë në realitet. Pra janë nuk janë proporcionale me rrezikun. Mos harrojmë një gjë, që ne kemi dy ekstrem, nuk mund ne të qëllojmë një armik që mund të me revolver, neve të ta qëllojmë me top ose me raket, sepse dëmet janë të pakrasueshme pastaj për ekonominë. Ne duhet të kemi një proporcion të tretë, pra me rrezikun, një optimum ndërmjet ekonomisë. Ne këtu duhet të kemi të lëvizim. Pra edhe në rastin konkret është e domosdoshme që të jepet një platformë qartë, e cila do të jenë masë të kuse, e të normalitetit për biznesit, e pasaj të bëhet e të qikohet realisht. Nësë ka biznesi interes për të kituar edhe për të kretuar nga kjo garanci sovrane, apo jo? Zotë Buxhuku, kusht është vendosur që të dorëzohen të gjitha listë pagesat si pas pagës që u derdhet në bank, apo jo, por nuk do të mund të mberet kredi për rrogat që janë më të larta se 150.000 lek në muaj. Ju, si ju duket ky kufizim? Unë e thash në fillim, jo vetëm kufizimet e pagave, të cilat pastaj, çiko, kur vë kufizime të tilla, në një farë mënyre, edhe ai biznesi i cili është interesuar fillon pastaj edhe stepet. Pra, që mendon që ka mundësi fillon edhe stepet, ose do të kaloj pastaj në ato lëvizje që të gjithë i njohim, në lëvizje të cilat nuk janë formale. Ndërkohë, ajo çka unë thash më përpara e përfshin edhe këtë pyetjen tuaj, sepse unë thash që do të ishte mirë që të mos kufizohej kjo garanci sovrane, pra ky kreditim në kushtet e jashtëzakonshme që ofron qeveria, vetëm në fondin e pagave. Por të jepet të lihet të diskrecionin e biznesit që ai të përzgjedhë se si do t'ia përdori këtë kredi që ai do ta marrë. Në fund fundit, kur biznesi merr një kredi, kredia nuk është e specifikuar, sepse atë do ta shlyejë gjithë aktiviteti ekonomik i biznesit. Ai mund ta përdori fare mirë këtë kredi për një problematik të vështirësuar nga gjendja e jashtëzakonshme që mund të ketë në lëndët e para, në investime në prodhim e kështu me radhë. E di biznesi më mirë se sa qeveria. Aq më shumë pasaj vendos atë kufizime të tilla, të cilat tingëllojnë pak të çuditshme për paga më të mëdha, paga më të ulta se sa ide ke kështu me radhë. Pra kjo do të vendos gjurmë, do të lërë gjurmë jo të mira apo jo që duan kohë për të tejkaluar, zotë Buxhuku. Kjo do të vështirësoj procesin. Pra, edhe ajo stepi që sot biznesi ka në parim, atë gjitha informacionet që ne kemi për të përfshirë në këtë kredi, duke vendosur dhe masat të tilla, të cilat nuk janë të arsyeshme, fillon edhe stepja. Pra, nga një anë vendosim rregulla burokratike, të cilat nuk janë të nevojshme, përkundërzi vështirësojnë procesin. Por nga ana tjetër neve duhet ta shoqërojmë në mënyrë urgjente, e kërkojmë urgjente marrjen e masave dhe përgatitjen e një strategjie për të dalë nga gjendja e emergjencës. Duhet ta di biznesi paraprakisht se kur të kthehet në normalitet. Dhe ne në normalitet duhet të kthehemi sa më shpejt jetë e mundur. Faktet po tregojnë që Shqipëria nuk po kalon epidemi. Ne praktikisht jemi në një fazë normale, po thuajse fare normale të situatës. Nuk ka pse ne të shtrëngojmë t'i vëm thojnë në fyt ekonomisë dhe biznesit për një situatë e cila është në kufit e normalitetit. Nuk ka rëndësi u arrit me masat e zakonshme, u arrit për arsye objektive që zvarreshin nga masat, fakti është që Shqipëria është gjë e jashtëzakonshme. Ne nuk mundet që panikë në pushton dhe fillojmë edhe të hysim ekonominë tonë dhe biznesin tonë dhe mirëqenien e qytetarëve tanë. Sepse çdo shtrëngim i tejshtashëm sot është një faturë financiare shumë e madhe. Pastaj edhe përfshirën në tilla skema favorizuese që në termin e presin frutin janë pozitive, por duhet të zbushme në praktik, dhe të zbushme në praktik bëhen ku pikë shumë i thjesht pa burokraci në terma teknik të oprimit të kësaj garancie sovrane, dhe ka në tjetë në efekso dhe njërë tjetër në praktik një strategjie për të kaluar në normalitet. Biznesi dhe qytetarët të ta di që ku do të kushtë normal, është parë syshme që ka shtërëpëm e këtëm te atë qka të kuhet të bëjë, te rritikut të tonë e përpëmja. është e do më përshme sepse nuk kemi dhe fuqin financiare të vëndër të tjera, të si të të rezistojnë. Jemi ekonomi e dopë, kemi bizneset të cilat nuk janë konstituara,
situata e përgjithshme edhe pa epidemin edhe pa tërmetin ishte e vështirë nga pikpam ekonomike, shumë e vështirë dhe që e thoja, është e domozosh për të gjithë televizjet nuk mund t'jene televizje pjecore, pra të ofrosh në rastin konkret, vetëm vështirë financiare, të dhe t'jene gjithë përfshirëse duke edhe dhe të gjitha planin o kanal si do të normalitet. Dhe normalitet duke që sot nuk sens për të pritur. Lëvizit e fundit që bërë i qeveria janë për të mbështetur e të ishin marrë shumë të para. Pra nuk mund të kapet e gjithë ekonomia, e gjithë vëndit i vetë të blokohet litarë të fytë, ndërkohë ishte hotspotet, si për shumë tregjet, transporti, si shumorën, kote e fundit, realisht. Por pa e ngushtuar aktivitetin, qoftë njerëzve, qoftë të biznesit. Unë kështu e mendoj dhe të mundë praktikisht them që si shkam e pruar vëndet e tjera, të cilat janë shumë të konsoliduar asë sa ne, do të prekëne, pa një kënës duhet, dhe përtë dhe është palokaliqme. Aqë për shumë që përgregojt që artë këtë identitet e ne nuk ka për masë kërkënisë, është fare ku pushtë të gjithë. E, kuptaj. Falim dhe rritë shumë, zotë Buxhuku, për këtë lidhja. Pekënë e sirë.